Përshëndetje nderuar televizionistë, jemi në edicionin informativ këtu në News24, do të jemi tani më gjerësisht me informacionet e fundit. Presidenti Avjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti uruan 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, ndërsa vlerësuan përpjekjet rezistente për një Kosovë të pavarur. Osmani e Kurti u shprehën falendërues edhe ndaj aliatëve ndërkombëtar që ndihmuan në ndërtimin e shtëpisë së përbashkët Republikë e Kosovës. Osmani dhe kryeministri Albin Kurti uruan 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, ndërsa vlerësuan përpjekjet rezistente për një Kosovë të pavarur. Osmani dhe Kurti u shprehën falendërues edhe ndaj aliatëve ndërkombëtar që ndihmuan në ndërtimin e shtëpisë së përbashkët Republikës së Kosovës. Deklaratat e krerëve të lartë të Kosovës erdhën pas ceremonisë së ngritjes së flamurit me rastin e përvjetorit të pavarësisë. Në aspektin ekonomik e demokratik, edhe në aspektin e sigurisë të integritetit, mund të themi e duhet të themi që Republika jonë e përbashkët asnjëherë nuk ka qenë kaq e fortë, e sigurt, e lirë edhe demokratike. Kosova shpalli pavarësinë më 17 shkurt të vitit 2008. Sipas listës të publikuar në faqen e Ministrisë së Jashtme të Kosovës, mbi 100 vende të botës se kanë njohur pavarësinë. Gjatë këtyre viteve, Kosova është antarësuar në disa organizata ndërkombëtare përfshirë ato financiare dhe sportive, në mesin e tyre Banka Botërore, Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, Komiteti Olimpik, Federata Europiane e Futbollit dhe Federata Botërore e Futbollit. Një tjetër arritje për shtetin e Kosovës ishte lëvizja lire qytetarve për në vendet e Bashkimit Evropian. Ndërkohë, në mbledhjen festive të qeverisë të Kosovës të zhvilluar këtë mëngjes, kryeministri Albin Kurti i shprehu mirënjohje të veçantë për partnerët dhe aliatët ndërkombëtar, për të cilët tha se Kosova do t'u jetë gjithmonë mirënjohëse. Në mbledhjen festive të qeverisë për 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, kryeministri Kurti deklaroi se Kosova është shtëpia e përbashkët që u ndërtua me mbështetjen e aliatëve. A i shprehu mirënjohje të veçantë për partnerët dhe aliatët ndërkombëtar, për të cilët tha se do të jetë përgjithmonë falendërues. Në lidhje me atë se ku jemi sot, përgjigjen rezultatet pozitive, qofshin ato reformat tona të brendshme në sundimin e ligjit dhe progresin ekonomik e shoqëror, apo në suksesin e liberalizimit të vizave. Këto konfirmojnë se Kosova po bën hapat e drejt në rrugën e duhur drejt së ardhmës së saj evropiane. Do të thosha që integrimet euroatlantike janë sepse duhet të jenë ylli ynë polar në rrugën nga po shkoj. Kurti uroi të gjithë qytetarët e Kosovës për këtë ditë. Sot festojmë dhe urojmë e përgëzojmë jo vetëm shqiptarët, por dhe komunitetet jo shumicë në Republikën tonë, serbët, boshnjakët, turqit, romët, ashkalinët, egjiptianët, goranët, por edhe malazezët, kroatët e të tjerë, deklaroi kryeministri Kurti në mesazhin e tij. Presidenti Bajram Begaj ka uruar me një mesazh në Facebook 16 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Sipas tij, Kosova sot është një histori suksesi në Ballkan, në respektimin e të drejtave të njerëzit, me kulturën e saj të gjallë dhe energjinë rinore të një populli që sheh përpara. A i shton se Kosova, shteti pavarur, është një faktor pozitiv, paqëdashës dhe i rëndësishëm për sigurinë në rajonin tonë. Jemi dy shtete, por një komb me një gjuhë e një kulturë. Ne duhet ta shfrytëzojmë këtë mundësi të artë për treguar si jemi të aftë të ndërtojmë shtete moderne, sipas parimeve demokratike, në bashkëpunim me bashkërendim dhe bashkërendim me partnerët tanë, SBA-n dhe BE-n, shkruan Begaj në Facebook. Presidenti Amerikan Joe Biden i ka dërguar letër presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, me rastin e 16 vjetorit pavarësisë Kosovës. Biden thekson në mesajin e ti se SBA të mbështesin një Kosovë multietnike dhe të integruar në strukturat europiane dhe euroatlantike. Biden i bëri thirrje Kosovës të përmbush detyrimet që dalin nga bizedimet me Serbinë. Presidenti Amerikan Joe Biden në urimin e ti për 16 vjetorit në shpalljes së pavarësisë së Kosovës, inkurajoi udhëheqjen në Kosovë që të përmbush të gjitha obligimet nga dialogu për normalizim të raporteve me Serbinë. Së bashku me shtetet e tjera në rajon dhe mbar botën, SBA-ja inkurajon udhëheqjen e Kosovës që të përmbush të gjitha detyrimet, përfshirë edhe të gjitha marrëveshjet e arritura përmes këtij procesi, thekson Biden në urimin e tij
drejtuar presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani. Udhëheqësi amerikan tha se Shtetet e Bashkuara dhe Kosova ndajnë një miqësi dhe partneritet të qëndrueshëm, të forcuar nga vizioni ynë i përbashkët për një rajon më paqësor, më të sigurt dhe më me prosperitet. Ne po vazhdojmë të mbështesim përpjekjet e dialogut të ndërmjetësuar nga BE drejt arritjes së një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizim me Serbinë, një hap i rëndësishëm drejt njohjes eventuale reciproke, theksoi Biden në mesazhin e tij për Kosovën. Do shkojmë tani në selinë e rithe me limit, aty ku Genta Vangjeli, zëdhënësja antikorrupsion, po mban një deklaratë për mediat. E ndjekim së bashku. Sigurimit të informacionit klasifikuar 2, shërbimit informativ 10 dhe prokurist përgjithshme 8, rezulton se akshi i lindës së tretë të Ramës ka kryer 1.320 transakcione për kontratat klasifikuara nga viti 2016 e në vijim, në vlerën totale 76.6 milion euro. Janë përdorur kontratat klasifikuara me kontraktor të cilët objektin e veprimtarisë biznesit të tyre e kanë hartim projektesh apo sigurime dëmesh, sigurime ndërtesash e tjerë, duke denaturuar kështu përdorimin e kontratave të klasifikuara për shkak të rrethanave të cilat përbëjnë sekret shtetëror. Kontraktuesit që kanë përfituar këto miliona euro publike janë një grusht emrash, gjithnjët përsëritur si Advanced Business Solution, kompania me pronar Geron Meqe, ish ortak me Bajanakun Edi Ramës në një kompani tjetër. Intek plus SHPK i Lir Beqes, kaluar të ortaku dhe Datalog SHPK e këtit fundit. Alfa Services SHPK, kompania gjagjaj të Blendi Quqit, Fatos Quqi. Albanian Satellite Communications, apo Alisa Albania e Dulagve dhe ortaku dikurshëm i sekretari përgjithshëm i Ministrisë Mbrojtjes, Arjan Kraja. ATD SHPK e Nursen Metulit, njëri u Blendi Gonxhes, Horizon SHPK, një me pronar një kompani qipriote dhe Enea Buza, Infosoft System, Primus Adriatic, mbas të cilët u zbulua një biznesmen kroat, i akuzuar dhe hetuar për mashtrime gjatë ushtrimit aktivitetit të biznesit dhe mik i këshilltarit kryeministit Rama, Zoran Milanovic. Image and Communication Development në pronësi të Igli Gjelishtit, ky i fundit i denoncuar nga Partia Demokratike, më parë për transferimet e tij në favor të Carlo Bolinos. Kjo është fytyra vërtet e akshit që duhet të ruaj fytyrën dhe profilin e çdo shqiptari. Miliona euro të dhëna një grushti njerëzish të favorizuarit të partisë, apo më sakt që ndaj parat me partinë. Para që shkojnë më pas për të bërë zgjedhjet dhe larguar shqiptarët, të cilët nuk e shohin votën e tyre të dalin nga kutia, por vullnetin e patronazhistëve. Faleminderit. Ndoqëm zëdhënësen antikorupcion në selinë e rithe me limit Genta Vangjeli, e cila këtë erë denoncoj akshin. Ne do të vjojmë tani me informacionet të tjera, shkojmë të zhvillimet nga bota. Të pak të 100 persona u arrestuan në qytetet të ndryshme të Rusisë, pasi protestuan pas lajmit për vdekje në burg të liderit të opozitës Aleksej Navalni. Një protestuese deklaroj për Sky News se gjithçka që pëndot gjatë këtyre viteve në Rusi është një turp. Policia në Rusi arrestoj të pak të 100 personat të cilët kishin dalë për të protestuar pas lajmit për vdekje në liderit të opozitës ruse Aleksej Navalni. Pamjet dhe fotot nga dy qytetet më të mëdha të Rusis, Moskë dhe Shën Petersburg, treguan policinë duke hequr pankartat nga protestuesit dhe duke tërhequr zvarë të tjerët nga monumentet e improvizuara të Navalni. Sipas Sky News, policia arrestoi edhe disa gazetarë në Moskë të cilët po filmonin protestat. Një protestuese deklaroi për Sky News se gjithçka që po ndodh gjatë këtyre viteve në territorin e Rusisë është një turp. Sipas grupit rusë të drejtave të njerëzit OVD Info, të paktën 100 persona u arrestuan në 8 qytete, përfshirë Moskën, Shën Petersburgun dhe Krasnodarin, gjatë tubimeve për të shënuar vdekjen e Navalni. Megjithse policia nuk dha asnjë detaj mbi arrestimet, prokurorët paralajmëruan rusët që të mos marrin pjesë në ndonjë protestë masive në Moskë. Kjo vjen pasi disidenti i burgosur Navalni, një kritik kryesor i presidentit Vladimir Putin, i cili kishte bërë fushat kundër korrupsionit zyrtar dhe udhëhoqi protestat e mëdha kundër Kremlinit,
u konfirmua i vdekur nga autoritetet e burgjeve në Rusi të premten në moshën 47 vjeçare. Presidenti Amerikan Joe Biden deklaroi se Vladimir Putin është përgjegjës për vdekjen e Aleksej Navalni. Bashkëshortja e Aleksej Navalnit mori lajmin për vdekjen e tij teksa ndodhi në konferencën e sigurisë në Myni. Julia Navalnia deklaroi se do të dëshironte që Putin dhe i gjithë stafi i tij dhe i gjithë stafi rreth tij, qeveria dhe miqtë e tij, ta dinë se do të ndëshkohen për atë që kanë bërë me Rusinë dhe familjen e saj. Наверное, вы все уже видели приходящие сегодня. Президент Рус Владимир Путин и башкунторët e tij nuk do të shpëtojnë pa u ndëshkuar për vdekjen e Aleksej Navalnit. Deklarata erdhi nga Julia Navalnia, menjëherë pasi u informua për vdekjen e bashkëshortit të saj, kritiku të zëshëm të Kremlinit, Aleksej Navalni. Julia Navalnia i bëri thirrje bashkësisë ndërkombëtare të luftojnë së bashku regjimin e tmerrshëm në Rusi, duke folur në konferencën e sigurisë në Myni. Путина. Do të doja që Putin dhe gjithë stafi i tij, i gjithë rrethi i tij, qeveria dhe miqtë e tij, ta dinë se do të ndëshkohen për atë që kanë bërë me shtetin ton, me familjen time dhe bashkëshortin tim. Julia Navalnia mori duart rrokitje të forta, ndërsa ajo ju drejtua konferencës së sigurisë në Myni. Raportimi për vdekjen e Navalni ka nxitur zemërim dhe dënim nga liderët botëror, të cilët deklaruan se kritiku i Kremlinit ka paguar çmimin më të lartë për kurajën e tij për të folur kundër udhëheqjes së shtetit. Një ditë para se të ndajë nga jeta, udhëheqësi i opozitës ruse Aleksej Navalni doli para gjykatës. Ai shfaqe i qeshur, teksa ironizonte gjykatësit e çështjes. Një ditë para se lideri i opozitës Aleksej Navalni të ndajë nga jeta, ai u shfaq para gjykatës dhe videoja është bërë publike. Navalni ishte i qeshur dhe duke i mirë, teksa fliste me gjykatësin duke ironizuar. I nderuar, unë do t'ju dërgoj numrin e llogarisë sime personale në mënyrë që të përdorni pagën tuaj të madhe si gjykatës federal për ta mbushur atë, sepse po mbarojnë paratë dhe fal vendimeve tuaja, ato do të mbarojnë edhe më shpejt, kështu që dërgojni ato. Aleksej Navalni, deri tani lideri më i famshëm i opozitës në Rusi, u bë i njohur më shumë se një dekadë më parë teksa kritikonte Vladimir Putinin dhe histe akuza për korrupsion në një shkallë të gjerë. Navalni kaloi disa vite të jetës së tij duke dënuar korrupsionin në Rusi dhe duke ekspozuar sekretet e qeverisë së Putinit. Ai udhëhoqi disa proteste anti-Putin, derisa u arrestua dhe u burgos. Navalni së fundmi vuante dënimin në një strukturë sigurie në Siberinë e ftohtë të largët. Para një muaji Aleksej kërkoi më shumë të drejta për veten në burg, pasi refuzoi vazhdimisht kërkesa për më shumë libra dhe për më shumë kohë gjatë vakteve të ngrënjes. Gazetarët janë drejtuar zëdhënësit të Kremlinit për më shumë informacion në lidhje me vdekjen e 47 vjeçarit, por Kremlini ka theksuar se nuk ka asnjë të dhënë për këtë ngjarje dhe se autoritetet përkatëse po bëjnë kontrollet e duhura për vdekjen e tij. Pak ditë më parë, më 23 janar, Navalni u vendos në izolim për 10 ditë. Përfaqësuesja Kira Jarmis deklaroi në platformën X se ishte hera e 25 që Navalni vendosej në izolim dhe se ai kishte kaluar 283 ditë në kushte të tilla. Navalni u dënua të qëndrojë në burg deri në ditëlindjen e tij të 74-të. Ai pretendonte se akuzat ndaj tij ishin të sajuara, me qëllim që ta mbanin jashtë jetës publike.